janë të vetëdijshme që pa arritjen e një kompromisi mund edhe më të tjetë situatat apo të mbetemi në vend numra. Mendoj që ky proces nuk duhet bërë mediatik, nuk duhet bërë me konferenca shtypi nga palët që do të negociojnë, që kontaktojnë. Nuk mendoj që do i shërbente zgjidhjes të hidhnim fjalë apo fishek zjarë Shkup Athinë, Athinë Shkup. Ndërmjetësuesi i organizatës Kombeve të Bashkuara, zoti Nimic, të angazhohet edhe më shumë në këtë drejtim, të përkrahet edhe më shumë nga vetë organizata e Kombeve të Bashkuara, po edhe të gjitha shtetet paqdashse, të inkurajojnë dhe motivojnë palët, si Shkupin, si Athinën, për përmbylljen e këtij problemi. Nëse arrihet kompromis, për mendim timin, çështja thelbësore është se si do të dakordohemi për ndryshimin. Kjo është shumë e rëndësishme për mendim timin, si do të jetë kompromisi, kurse sa i takon tani procesit të më të qeshëm, unë po shfaq mendimet e mia këtu, që i kemi diskutuar në disa takimet të organeve drejtuese të Bashkimit Demokratik për Integrim, mirë po, ato mbesin si analizë e Bashkimit Demokratik për Integrim, sepse duhet të dakordohen të gjitha palet për rrugën e materializimit të kompromisit të arritur. Ne mendojmë që të mos byrokratizohet kjo çështje, të mos politizohet dhe të shfrytëzohet nga subjekte politike që të futet në referendum, të debatohet në Parlamentin e Republikës së Maqedonisë, sepse kjo mund të polarizoj situatën, apo të vë në pozit subjektet politike që të hezitojnë për arritjen e një kompromisi. Ne mendojmë që kjo marrëveshje duhet të shkojë drejt për së drejt në mes të dy shteteve, mes dy qeverive, dhe ashtu siç ndodhi me ndryshimin që u bë në vitet 90-ta, ku ky problem u zgjodh mes të dy shteteve dhe mbet dhe u dakorduan aso kohë palët që në momentin e duhur të negociojnë për zgjidhje përfundimtare. Mirë po, kjo nuk do mvaret tani vetëm nga vlerësimet
e bashkimit demokratik për integrim, sepse duhet të bisedohet, duhet të negociohet edhe me parti tjera, duhet të negociohet dhe pjesë e këtij procesi e pashmangshme është që pjesëmarrës të jenë edhe partit opozitare, dhe në këtë rast njerë na duhet si konsenzus politik, ashtu edhe konsenzus kombëtar. Kështu që shumë e rëndësishme është që palët të tejkalojnë dallimet dhe të vëhemi në shërbim të së ardhmes, e kaluara është e dhimbshme e rajonit ton, dhe po t'i kthehemi së kaluarës, asnjëherë nuk mund të arrim për të zgjidh probleme të cilat na garantojnë një të ardhme shumë më të mirë se sa kjo që e bëm deri më tani, që është mbajt sot e para një viti ky takim, edhe tash nuk jam i sigurt që e thuni ju, po sigurisht që ju keni gjurmu edhe që kam mbajt ky takim tash një vite më parë, po as lidhet as pak me atë takim, dhe s'ka të bëjmë atë takim fare. E para punës të Zoti Roma nuk kemi shkuar si ata qunat që bojnë bela në kaldramet e fshatrave, por nuk ka marrë pjesë një parti politike në tryezën e thirur, dhe është pare arsyshme që të bindet edhe partia e quajtur Besa, kështu që tani kjo u bë temë tani zhvillimeve, jo vetëm në vend, po edhe në rajon, jo vetëm në rajon, po edhe në politikat ndërkombëtare, platforma e Tiranës, platforma e Diramës, e kështu me radhë. Më thotë, Zoti Rona më paguajti një çmim që nuk i takonte, sepse mendimi ishte shumë dashamirës, që me u kyqe dhe një subjekt shqiptar në këtë tryes. Sa i takon tryezës në të ardhmen, sigurisht tryeza do vazhdoj dhe matutje, me konsultime, me biseda, si që janë bërë dheri më tani, është që është kohë se kur mund të thirret ky takim, si pas vlerësimeve dhe vendimit të fundit të takimit të përbashkët, radhën e ka Partia Demokratike Shqiptare për të thirë këtë takim. Dhe tash, sigurisht, do vlerësohet dhe ma e thirura për takimin është Partia Demokratike Shqiptare, sepse Bashkimi Demokratik për Integrim, seancat që është dashur të mbaj, i ka thirë, i ka organizuar, i ka mbajtur, gjithashtu edhe Lirë për dëshët, gjithashtu edhe Zoti Ostreni, gjithashtu edhe Zoti Vesil Mehmeti, do thotë i kanë mbajtur takimet e radhës. Dhe mos përsëritim edhe njëherë, radha është e Partisë Demokratike Shqiptare.